periudhës ditor, javor dhe 2 javor të kësaj situate, në këtë periudhë ku tashmë sezoni turistik ka disa kohë që ka filluar dhe janë shtuar edhe aktivitetet në përputhje me rekomandimet që ne kemi dhënë në vimësi. Siç është vënë re edhe nga komunikimet tona të përditshme, edhe në këtë periudhë të shtimit të orës policore dhe të rritjes së numrit të personave të grumbulluar të lejuar, situata vazhdon të mbetet e qëndrueshme, me indikator nga më të ulët në rajon në Europë dhe vendi vazhdon të mbetet në zonën 1 të rrezikshmërisë referuar vlerësimit të CDC-s. Profesori Shfiso do na bëjë një prezantim në gjuhën e numrave të kësaj situate. Atëherë, përshëndetje, siç e kemi bërë zakon, janë disa indikatorë ose tregues të cilët janë të rëndësishëm për të monitoruar situatën epidemiologjike, siç tha dhe profesoresh Rakacolli, ndodhet në indekse shumë të pranueshme. Incidenca 2 javore për periudhën 5 deri në 18 korrik është 5 për 100.000 banor. Ka një rritje të lehtë të mesatares së rasteve pozitive ose të reja ditore, nga 8 deri në 13. Numri i rasteve aktive është rritur në 156 krahasuar me 137, por mbetemi në një incident 5 për 100.000 banor, ndërkohë që ka një zbritje të numrit të bashkive të prekura nga 10 në 9. Raporti i infeksionit femra meshkuj është 52-48%, të shtruar në spitalet Covid, aktualisht në të vetmin spital Covid, spitalin infektiv, janë 5 të shtruar, nuk kemi persona në reanimacion. Fatmirësisht, numri i vdekjeve ka qenë 0 për ditë me radhë, ndërkohë që atë që ne i quajmë raporti i fataliteteve mbi rastet pozitive për gjatë gjithë kohës së pandemisë mbetet në shifër konstante 1.9% dhe të mos harrojmë që ka dhe një rritje të lehtë të pozitivitetit të mostrës. Pjesë shumë e rëndësishme e dominimit të kësaj situate është edhe aplikimi i vaksinave, të cilat me një injekcion është 1.064.829 dhe me 2 doza kanë përfituar 463.165 qytetarë. Është duke qenë se jemi në javën e vaksinimit masiv, gjej rastin të bëjë një ftesë të gjithë qytetarëve të përfitojnë nga kjo mundësi duke aplikuar tek Albania për të marrë vendin se ku duhet ta kryejnë këtë vaksinë. Të mos harrojmë nga ana tjetër që situata epidemiologjike në vende të ndryshme të Evropës ka psuar ndryshime të caktuara me rritje numrit të infektimeve. Kjo edhe për arsye të variantit Delta që është përhapur. Në Shqipëri akoma nuk kemi një evidencë nga laboratori i referencës, pavarësisht sinjaleve të pasakonta në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik. Thënë kjo, ashtu si që rekomandohet nga organizata botërore e shëndetësisë dhe të tjera organizma ndërkombëtar të cilët menaxhojnë këtë pandemi, është e rëndësishme që përtej vaksinimit duhet edhe të shohim me përparësi dhe të respektojmë masat e vendosura nga autoritetet shëndetësore. Faleminderit. Faleminderit Albana. Atëherë për të ditur diçka më konkrete për të sëmurët që kanë pasur nevojë për kujdes spitalor gjatë kësaj periudhe, gjendjen e tyre dhe situatën në të cilën ata janë, do ftoja këtu profesor Klaje. Atëherë, gjendja në spitalin Covid-1 ku praktikisht shtrohen tërë smundët e Shqipërisë me Covid, që kanë klinikë të ndjeshme të theksuar, është shumë e qetë. Ka të shtruar sot që flasin 5 të smurë që janë pozitiv dhe 2 të smurë të tjerë që po ndiqen pasi janë me pneumoni intersticiale, po me tampone të sigurt në mënyrë absolute që janë negativ. Pra, janë gjithsej 5 të smurë.
Cila është karakteristike këtyre të smurëve që janë të shtruar tek ne? Në radhë parë janë moshë relativisht e madhe, mbi 65 vjeç, 64, 65 vjeç e sipër. Një. E dyta, asnjëri prej tyre nuk është i vaksinuar, as me 1 dozë, as me 2 doza vaksinesh. Pra janë persona të virgjëra, si thonë, nga pikpamja e takimit me virusin apo me vaksinë. Kjo situatë që është e vërteta nuk është e rastësishme. Përkon kronologjikisht me atë periudhë që i vjen pas një vaksinimi dhe pas kohës që vaksinimi jep efektet pozitive në drejtim të mbrojtjes së organizmit. Pra, kronologjikisht përkon me etapën ose me fazën e post-vaksinimit. Pra, kjo është një shenjë e mirë për ne, na inkurajon. Vaksina në Shqipëri po funksionon. Vaksinat që bënë Shqipëri janë efikase, janë mbrojtëse, sepse edhe faktet, si thonë, po të shikosh nga në kundërt, asnjë rast pra nuk është rast i ish vaksinuar që smurë. Gjithashtu është interesant edhe një karakteristikë tjetër, që këta të smurë, asnjë prej këtyre të smurëve nuk ka kaluar dikur Covid-in. U bë 1 vit e gjysmë me Covid në Shqipëri, pra janë raste që nuk e kanë takuar më parë Covid-in, janë raste të virgjëra nga këtë. Kjo nxjerr dhe një detyrë që edhe një përkushtim në drejtim të rasteve të cilët as janë vaksinuar, as nuk kanë kaluar sëmundjen, që të janë shumë të kujdesshëm, të stimulohen, të inkurajohen, të vaksinohen, sepse janë fakte shumë të forta, reale, që vinë nga qendra e Covid-it, nga pikpamja klinike, si që spitali Covid-1, që duhet t'i kenë parasysh të këto ngjarje. Mendoj që janë të dhëna interesante dhe të vlefshme. Faleminderit, nderuar profesor. Atëre, siç duket, indikatorët e prezantuar dëshmojnë që në Shqipëri kemi një situatë të qëndrueshme epidemiologjike edhe në kushtet kur që nga një koriku masat janë lehtësuar dhe sezoni turistik tashmë ka filluar dhe po zhvillohet aktivisht. Është shumë e rëndësishme karakteristikat që tha profesori në lidhje me faktin që personat të cilët janë të infektuar dhe janë të sëmurë me COVID-19 dhe kanë nevojë për kujdes spitalor janë të gjithë me moshë mesatare mbi 60 vjeç, pra janë në fashat e vaksinimit të cilët duhet ishin vaksinuar. Pra që ju është ofruar vaksinimi dhe fakti që ata nuk janë vaksinuar për arsye të ndryshme, krejtësisht individuale, tregon që kanë marrë smundjen. Pra, siç e tha profesori, mos vaksinimi është arsyeja kryesore që këta të infektuar kanë nevojë për kujdes spitalor, pra shfaqin formë më të rëndë të Covid-it se sa rastet e tjera që janë të infektuar dhe që po marrin kujdes ambulator në shtëpi. Komiteti i ekspertëve, duke u bazuar në të dhënat e hetimit epidemiologjik për rastet e infektuara, duke u bazuar dhe në vijimsinë e procesit të vaksinimit, si dhe vaksinimin masiv, si një nga elementët kryesor të mbrojtjes nga infeksioni, propozon zgjatjen e orarit të lejuar të muzikës nga 22, që e kemi pasur në 23, ndërsa masat e tjera vazhdojnë të mbeten në fuqi një lloj siç kanë qenë më përpara. Pra po ato masa të cilat kanë hyrë në fuqi në datën 1 korrik të vitit 2021, pikërisht për ato shkaqe që unë edhe i thash përpara. Të nderuar qytetarë, që të vazhdojmë të ruajmë këtë situatë qëndrueshme epidemiologjike, edhe në kushtet kur tashmë mund shfaqen variante të reja të virusit, të COVID-19, duhet patjetër që të vazhdojmë të zbatojmë me rigorozitet masat sa ashtu siç i kemi rekomanduar, pra mbajtjen e maskave në ambientet e mbyllura, ruajtjen dhe respektimin e distancimit fizik dhe social dhe sidomos duhet të marrin pjesë aktivisht në procesin e vaksinimit. Të paraqiten të gjithë ata të cilët vaksinohen sipas fashave moshore, pra ftohen për të vaksinuar sipas fashave moshore dhe grupeve të riskut, dhe njëkohësisht ftoj të gjithë qytetarët që të shfrytëzojnë
gjithë qytetarë mbi 18 vjeç që të shfrytëzojnë javën e vaksinimit të hapur që ka filluar tani dhe të paraqiten në qendrat e vaksinimit me kartën e tyre të identitetit. Vetëm kështu do mundemi që të vazhdojmë të ruajmë këtë situatë të mirë që kemi deri tash. Ju faleminderit.